Vota preferenciale zbatuar në zgjithet e 25 prillit pritet të ushqej debatet të reja në Shqipëri, duke qënë sa jo po shërben dhe si një barometrë politik i mbështetjes që kandidatët kanë marë, por duke u bërë nga nga tjetër drejtiku dhe një tregues mbjetës dhe sa të drejta kanë qënë për zgjithet e drejtuesve partjak. Strategie e kretarit socialist Edi Rama, ishtë ajo e vendosjes në kufiri në objektivit të mandateve që synoshin drejtuesit politik të qarqeve, një zgjedhje që duket se e funksionoi në pjesën ndërmuese të rasteve, por që do të lërë jashtë parlamentit zotin Ilir Beqa, drejtuesi i Shkodrës, zonë në të cilën socialistët e herë morën më pak mandate se në 2017-ën. Kjo formulë rrezikoi edhe kryetarin e parlamentit Gramoz Ruçi, i cili megjithatë rezulton i mbrojtur nga numri i lartë i votave që ka marrë në emrin e tij. Kryetari Socialist Rama u përball me kritika për përzgjedhjen veçanërisht në Tiranë, ku emrat e njohur si ministri i diasporës Pantelimajko Ishtë ministre e mbrojtjes Mimi Kodheli dhe ishtë ministri Brëndshën Fatmir Qafa nuk ishin në pjesën e favorizuar të listës, por për te i kufiri të mandateve që socialistët donin të merni në kryqytet. Zonja Kodheli dhe Zoti Majko do të mbeten një ashtë parlamentit, pavarësirë se kur janë numruar në bitë të 10% e kutive, ata kanë marë ndieshë më shumë bështetje se të tjerë që janë në pjesën e qipër me të listës. Ato nuk arritën do të bërnin atë që mundi të realizonte Zoti Gjafa i cili i theu hersin duke garantuar përfajsimin në parlament pa mbështetjen e kreministrit ndërsa procesi është në vazhdim ai rezulton në emrin me mbështetjen më të madhe në kryeqytet së bashku me ministren e infrastrukturës Belinda Balluku dhe një ndër socialistët më të votuar në rang vendi Një tjetër kandidat në listën e socialistëve që arriti të thyej Hersin është dhe Ronaldo Rakipi vetëm 27 vjeç të cilin me këtë parti në gjanë se lidhve të fakti i të qënit i biri i aqif Rakipit, ish deputetit që mbeti jash parlamentit si pasoj dekriminalizimit për shkaktës e kaluarës të ti. Me gjitha taj duke të ketë një ndikim të admiruashëm në strukturët të dhejtëse të Parti Socialiste përsa ko dhe në listat e Elbasanit u përfi një tjetër familja e ti i cili gjithashtu do tjetë në parlament. Edhe në Partin Demokratike ka rastet të shumë të të emrave të vendosur në pjesën e poshtme që kanë marë më shumë vota të përzjedurit për të qenë në pjesën fituese, por këtu vetëm Luqa në boqin e Elbasani a doli që të thujen të hersin. Krytari Demokrat Basha rezultone emri me i votuar ndër demokratët i ndjekur nga Agron Shehej, ndërkohë që figura historike e kësaj partie, zoti Isa Liberisha, renditej deri pas ditë i shtati për nga mbështetja votuesve të djathtë. Për zonën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.